Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Është ky emision I Standardit, Standardi ynë pra, të cilin do ta realizojmë në kabinetin e ministrit për punë dhe mirëqenie sociale Arban Abrashi. Tema do të jetë çështja e pensioneve. Natyrisht, është një temë e cila ditëve të fundit ishte në qendër të vëmendjes të opinionit. Atë më tepër kur bëhet fjalë për një kategori të caktuar të qytetarëve që janë të lidhur ngushtë me çështjen e pensioneve, mosha, gjendja shëndetësore, të gjithat. Pra, një temë e cila u aktualizua dhe mbetet edhe më tutje aktuale në opinion. Ndaj, do të përpiqemi që në bisedë me ministrin të zbërthejmë disa nga ato elemente që kanë të bëjnë me këtë temë. Natyrisht, më e reja, siç e dim, është informata e dhënë nga kryeministri se nga 1 janari do të ketë një lëvizje të pensioneve për kontribut paguesit natyrisht, bëhet fjalë. Atëherë, zotë ministër, të fillojmë me këtë informat të kryeministrit, një informat e cila sigurisht është mirë prit prej kontribut paguesve, sepse ka një, do të ketë një lëvizje të themi, ndoshta kushtimisht të konsiderueshme të pensioneve. Po, do ta zbërthejmë. Faleminderit. Faleminderit edhe për mundësinë. Besoj që edhe ka nevojë të sqarohet kjo temë. Realisht ka të bëjë me një punë një veçore, cilën e kemi filluar që nga janari, edhe tani është konkretizu edhe me ndarjen e mjeteve nga Ministria e Financave, ashtu si që parashe edhe ligje. Ka pas diskutime edhe fondin ndërkombëtar monetar, sepse ka pas kufizime, po sa qërështë e kjo pjesa si quat e termat bugjetore subvencioneve, pasi pensionet fynë si pjesë e subvencioneve, por është arrit me një punt mire, me projekte tona cilat i kemi në projekcion edhe gjatë vitit ashëm, sepse pretendojmë edhe të kemi kursime edhe më shumë, dhe është kurorzu me një vendim të përbashkët edhe me Ministrin e Financave edhe me Kryeministrin në prani të lidhjes së pensionistëve se nga janari do të filloj pagesa apo kompenzimi pensioneve kontributëve si mbas kategorive cilat ne jemi duke I punu. Qofse bën pak me spjegu, ne jemi zotu, dhe më thonë, edhe ne si ministri, po gjithashtu edhe me përfaqësuesit e pensionistëve dhe lidhjes së tyre asociacioneve dhe gjithë ata që I mbrojnë intereset e pensionistëve kontribut pagues, kontribut dhënës, që deri në fund të nëntorit, ne si ministri marim obligimet së bashku me ta në konsultim me pensionistët gjithmonë, të bëjmë kategorizimin e pensionistëve kontribut dhënës në disa kategori, elementet e para cilat I kemi shoshit edhe kemi punu, se dhe më thone kemi një draft të uzimit cilin do të punojmë, ne parashojmë që pensionistët kontribut dhënës edhe shuma cilin ata do të marin, do të ndohet në sëpaku 4 kategori, dhe kjo do të shuma e kësaj, varësisht nga buxhetit që keni, do të hartohet, finalizohet deri në fund të muajit nëntor. Ka mjaft punë deri më 1 janar, sigurisht është një periudhë e shkurtë, po një punë mjaft dinamike që qëndron, sidomos në kompletimin e legjislacionit sekundar. Janë disa ozime cilat duhet I prekim, janë diskutimet e mbrenshme, pasa diskutimet publike, ashtu si që parashe procesi legislativ, cilat marin ko, por ne besoj që derin fund nëntorit e hartojmë pjesën e parë, pastaj si ozime për si edhe në tek administrata e cilat duhet të zbatoj këtë vendim nga janari. Për me qenë dështa edhe mas qarus para opinionit, janë 2-3 opcionet cilat jemi duke I diskutu brenda, ashtu që gjithasht ashtu për sërita prim fundëntorit miret vesh se cili është vendimi përfundimtar, po si do qoftë, pensionistët kontributës tani e marrë një shumë, një pages prej 120 euro, janë 39.000 pensionist kontribut dhënës që preken nga këtë ndryshim dhe simbas vlerësimeve të para ne do të kemi kategorinë e parë ku bazat do të ndryshoj. Bazat do të cilë diku nga 165-170 euro, kategoria e parë, deri në kategorinë e fundit të cilën po pretendojmë ose do të jetë diku rreth 250 euro. Do të thonë pensionistët kontribut dhënës nga janari do të marrin penzione shteni shumë tjetër nga kjo 120 euro dhe vazhdimisht nga cila kategori do të janë, do të marrin nga 160 deri në 250. Një lajm I mirë, sigurisht I mirë pritur, po ky lajm disi u dha një përshtypje se para kohë doli në një moment në opinion dhe ndodhi një
të themi një situatë ku duhet të jepen sqarime plotësuese. Shumë e vërtet, Lami ka koincidu me një intervist timën shumë herët me një të përdeshme, edhe aty është shpalosë se qka pupunojmë edhe projekcionet për vitin e ashëm. Por ne a ditë kemi pasë edhe një konferencë për shtyp me rastin e ditës e luftës kundër varfris, ku gjithashtu e kemi marrë një vendim që më mendoj që është I mirë për qytetarët e Kosovës. Ne kemi ngritë shumën e asistentës sociale për 25.000 familje, 25.000 familje, sa janë për 25%, por ka një koincidu lojme po a ditë edhe ka kriju pak konfuzion. Ministri Financave mandej ka shpjegu që me të vërtet vendimi endë nuk është marrë, por në kemi qenë në punë sipër, por tani do të thonë është qarru që në qarkurën e fundit të buxhetit, cilën e kemi marrë ne si ministra si qeveri, aty janë edhe mjetet për pensionistët kontributës, po edhe disa mjete tjera për masa tjera, normal edhe për rritje të asistencës sociale, dhe besoj që ose këtë javë, kur e kemi mbledhjen e qeverisë ose javën e ardhshme ose mbajmë lidhje ose të premton ose të hanën, ne do të ta kalojmë edhe buxhetin në qeveri, pastaj ta përcjellim në kuvent. Domethënë to pritje të pensionistëve duhet të jenë të sigurta. Po, të sigurta, krejt që na duhet është buxhetit kaloj edhe në kuvent, sepse procedurat e tilla. Po, kur u fol për çështjen e mjeteve që duhet të siguruar, u dha edhe një element mjaft interesant dhe rëndësishëm për punën që është duke bërë ministria, më konkretisht azhurimin e listave të pensionistëve. Sepse dim situatën, kemi pensionist në vend, kemi pensionist që kanë fituar të drejtë jashtë vendit, dhe tani aty ka dhe hapësira për veprime që nuk janë pajtim me ligjin. Falenderoj edhe për pyetjen, se mendoj që duhet këtë edhe më shumë sqarime, po tentojmë të sqaruar edhe këtë pjesë, por pa tjetër se shikus nështë edhe nuk po kanë mundësimi për cilë gjitha mjetet. Si do qoftë, kemi të bëjmë me një ndryshim ligjorë, cili shpejt kalon qeveri për cilën të kuvent, ka të bëjmë me pensionin bazë. Pensionin bazë, ai pension e cili është jo kontributiv, është një skeme mirë cili shtetin e Kosovës e ka për gjitha ta të mushuarit cilët nuk kanë kontribu ose nuk kanë punu, por në fakt titullin nuk e ka pension. Quhet pension në legislacion, por në fakt është një lloj asistence cilën shteti e jep për gjithë ata që kanë 65 vite dhe nuk kanë kontribu në sistem se qoftë nuk kanë punu ose nuk kanë jetu në Kosovë. Tash, një dukuri cilën ne kemi vrejt në përmes zyreve tona, po edhe është kërkesë që ka të bëjë me marrëveshje ndërkombëtare që lidhen në fushën e pensioneve. Disa kemi filluar të negociojmë, besoj që deri në fund mandatit i arrim dy të rimarrëveshje në fushën e pensioneve me shtetet kryesore ku e kemi diasporën. Një pikë kërkesave qendrore është se nëse ky pension bazë, që në fakt është një lloj asistence e pleqërisë, nuk është pension kontributiv, nuk mund të mirret nga personat cilët nuk janë rezident në shtetin ku ata e pranojnë atë asistencë. Tash, ne kemi vrejtje edhe nga zyret tona të punësimit, edhe nga administrata, po edhe nga shtetet me cilët kemi fillu të negociojnë për marveshje potencialit të penzioneve. Kështu që ne kemi dërgu, brenda ministrisë, jemi duke hartu një ndryshim të legislacioni që e prej këtë skem, do ta dërgojmë në qeveri besoj shumë shpejt çështje javësh dhe pasaj në kuvent, dhe ideja është që këtë asistencë të pleqërisë, se ideja është me ndryshu edhe emrin e kësaj, këtë asistencë të pleqërisë të kufizojmë vetëm në qytetarë të Kosovës cilët janë rezident në Kosovë. Dhënat e para që i kemi marrë nga ekspertët, nga ata që punojnë në administratë, në databazat të pensionistëve, është se ne mund të kërsejmë shumë të mëdha të mjeteve financiare, edhe madje kjo shumë mund të distribuohet brenda atyre rezidentëve, realisht që bjen edhe ngritje e vetë kësaj skeme të asistencës pleqërisë. Po kjo mbetet për vitin e ardhshëm, edhe është para kushtit çfarë do marrveshje që ne tentojmë të arritë me vendet ku kemi numrin më të madh të diasporës. Pra do të thonë nuk e prekim pensionin kontribut paguës, ai pension qëndron prej janarit i kategorizuar, dhe më thonë kjo nuk preket, është pensioni baza apo asistenca e pleqërisë, që ne dëshërëm të jandrojmë emnin, ajo cila do të kufizohet vetëm në qytetarët që janë rezident në Kosovë. Fatkesisht ne kemi marrë shkresa dhe nga organizata ndryshme botërore cilë të përcjellin këto trende, edhe në shumë herë Kosova, në shumë takime që kemi pas me ekspertë të pensioneve,
cilë na po na përkrojnë në arritjen e marrëveshje me shtete të tjera, Kosova tani quhet si vend destinacion I këta e quajnë pension turizëm, ku njerëzit vinë një herë në vit e marrin atë pension që është mbledhur në ato kontet e tyre, edhe shkojnë e kthehen në vendet ku jetojnë, marrin edhe atje, marrin edhe këto, realisht e rëndojnë buxhetin. Pyetet përshtypja se nuk ka qenë gjithmonë çështja e infrastrukturës ligjore e këtij fenomeni, por ndoshta edhe bashkëpunimi I pamjaftueshëm me zyrat komunale. Më shumë fakt është problem I legjislacionit, sepse legjislacioni shumë lehtë nuk e kufizon rezidencën as lehtë, domethënë krejt çka I duhet dikujt është të merr një letër njoftim, edhe me edhe të ketë 65 vite mosh, me ato është me këto dy kushte I plotëson kushtet që të merr pensionin, pa qenë rezident. Ne do të bëjmë disa ndryshime ligjore dhe do të definojmë rezidencën për këtë skemë si mas kriterëve cilët ne përcaktojmë. Jemi duke punur në ato kriterë, ka të bëjmë me pas pronsi, me pagu rrymë, me qëndru këto, me pas pasaport. Jemi disa elemente cilët ne tentojmë të fusim në uzime tona në njërë që të kontrollojmë sa më shumë çështjen e rezidencës. Po si është puna me zyrat, qendrat komunale të pensionistëve? A përcjellja informacioneve, azhurimi informacioneve që vinë prej atje, sigurisht prej aty fillon informimi deri në qendër? Kemi pas një punë të mirë nga marrja e detyrës, ndoshta është një lajm I mirë tash edhe për shikuesit e juaj se nuk e kam përmend më herët. Ne kemi bërë disa marrëveshje edhe disa jemi duke I bërë, por një marrëveshje e cila me të vërtet po ndihmon punën e ministrisë në azhurnimin e listave, në disiplinimin, është marrëveshja me Agjencionin e Regjistrit Civil të Kosovës, e cili na jep dhënat e sakta për çfarë do ndryshimi të gjendjes. Ne gjithashtu do të bëjmë marrëveshje edhe me bashkësitë fetare të Kosovës, gjithashtu edhe me spitalet e Kosovës, në mënyrë që të kemi në mënyrë reale gjendjen në teren, ashtu si është. Mira e gjithë kësaj është se kemi fillu të edhe rezultatet e para janë shumë pozitive edhe për neve si kabinet, po edhe për administratën që me të vërtet jemi në gjendje të kontrollojmë sistemin, edhe në qëse këtë trend I kontrollit të sistemit vazhdan edhe disa muaj, sepse ende jemi në fazën testuese, ndodhë që gjatë vitit të arshëm, pas pranverës ose rreth pranverës, ne si ministri të daljem publikisht edhe të thojmë të gjithë pensionistëve që nuk ka nevojë më të vinë në përzyra tona dhe të lajmëron, ashtu si është obligim ligjor tani për tani. Sepse edhe kjo është kostoshtesë qoftë pensionistët, por është një farë mënyre që ka pengu edhe mu është një farë lloj shkelje dignitetit, ku njeri duhet të shkojë çdo 6 muaj të lajmërohet se është I gjallë. Nëse ne kontrollojmë sistemin, indikacionet janë shumë të mira se kjo po ndodh dhe do ta fusim në binar, atëherë besoj që në 6 muajorin e dytë veç marrim vendim që qytetarët ose pensionistët nuk kanë nevojë të dalin në përzyret tona dhe të lajmërohen. Zotë Ministër, të ndalemi edhe njëherë tek legislacioni sekundar apo udhëzimet administrative, po duhet të aktualizoj një çështje ndoshta që ka mbetë anësh, ndoshta pa të drejtë, por ja që ka ndodhë ajo. Në nenin 8, alineja 6, ligjit për skemën pensionale, përmendet se përfitus të pensioneve, kontribut pagus, automatikisht janë, të themi në mënyrë figurative, arsimi dhe shëndetësia. Mirë po, shtohet matutje dhe të tjerët që kanë qenë në sistemin e Republikës së Kosovës. Tani, këtu paraqitet problemi kush krejt do të konsiderohet që kanë qenë, cilat veprimtari ose cilat profesionet kanë qenë prej viteve të 90-të në sistemin që të jenë edhe ata përfitues të sepse mund të ndodhë që shumë persona edhe nuk arrin minimumin e 15 viteve pa fajin e tyre, edhe nuk do të mund të shfrytëzojmë pensionet. Do më thonë edhe qështja e punëtorve ose pensionistëve tani që kam punu gjatë viteve në dheta është qështja cilën e kemi diskutu edhe kemi trajtu, kemi fillu të trajtojmë në kabinet. Edhe janë dy ide themelore se si t'i qasëm I kësaj problematike, pasi që edhe ligje është shumë, nuk do atë themi pa qartë, po len hapsim për shumë interpretime, sepse thotë vetë të tjerët. Po si do që ofë një ide cilën unë jam duke shty për para, besë që do të marrë edhe miratimin e kabinetit qeveritar. Ideja është themelojmë një grup qeveritar ku do të përfshihen zyrtarë tonë pensional, zyrtarë të Ministrisë Arsimit se preket ajo, zyrtarë të shëndetësor, po edhe zyrtarë tjerë që kanë punuar në institucionet tona gjatë viteve 90-ta.
Ky grup do të kishte me marë parasysh gjitha kërkesat e gjitha atyre që kanë punu në atë sistem, edhe do të përpilonte një list të punëtorve arsimor, punëtorve shëndetësor, edhe gjithë punëtorve tjerë në sektor të ndryshëm të shtetit që kemi pas gjatë viteve 90-ta. Kjo do të mund të dëshmojë qoftë përmes dëshmitarëve, qoftë përmes pagesave që I kanë bërë në përkëshillat pagesave, qoftë përmes transfereve bankare, çfarëdo elemente të cilit përmes të cilit ne ky grup qeveritar do të mund të dëshmonte se X personat kanë qenë punonjës të sistemi tonë gjatë viteve 90-ta. Pasi që këtë grupë e krymë punën, e si e listën tek ministria jonë dhe atëherë ne kemi numrin e gjithë atyre cilë kanë punu gjatë viteve 90-ta në për sektor të ndryshëm, qoftë sektorin arsimor, qoftë sektorin shëndetësor, qoftë sektorin organizimit, qoftë në media dhe kjo do të lehtëson të punën e ministrisë, ku ne pastaj do të bënim njohjen e kësaj përvoje dhe do të kalkulonim vetë vitet e përvojës të secilit prej atyre. Do më thonë, është diçka që kemi trajtu dhe besoj që shumë shpejt do dalim me një propozim. Kjo është propozimi ime, unë e pres edhe pe kolegëve tjerë ministra, posaçërisht Ministrisë së Arsimit, që të dalim edhe ata mos kanë ndonjë ide tjetër si të realizojmë këtë pjesë të legjislacionit, por unë e shoh një mënyrë që të arrihet kështu. Grupi punues do të punonte, njerëz do të verifikonin përmes dëshmive ndryshme se kanë punuar gjatë viteve 90-ta, qoftë në arsim, qoftë shëndetësi, qoftë një sektor tjetër. Pasi ne marrim si ministri listat, atëherë kemi edhe më lehtë të kalkulojmë përvojën dhe të ekzekutojmë pensionet për ata pensionistë vështirësisht se në cilën kategori I takojnë. Po, është çështja që kërkon një zgjidhje të shpejtë sepse bëhet fjalë për njerëz sigurisht që kanë arrit tani moshën 65 vjeçare dhe nuk mund të përfitojnë pensionin. Tash në qëse ata nuk bazuan legislacionin, në qëse ata nuk I arrin 15 vite më herët, ata janë të gëzojnë vetëm pensionin baza po asistencën pleqëris, por ne do të reagojmë shpejt. Më thonë është besoj që në fillim të vitit do të reagojmë sa më shpejt, qoftë për mes një komisioni, qoftë njëra tjera, që të dëshmojmë për se cilin se ka qenë punëtor, është punë voluminoze, merë shumë kohë, njerëz duhet të dëshmojnë, grupi duhet të jetë I sakt, që se cila dëshmi është valide, dhe më thonë merë kohë, por besoj që shpejt do të fillojmë procesin edhe kësaj edhe në fund të realizojmë edhe këtë obligim ligjor. Zotë Ministër, Kosova ka nënshkruar disa memorandume dhe marrëveshje bashkëpunimi, vende tjera në fushën e pensioneve. Diri ku kemi arrit me këtë qërë? Pensionet marrin ko, marrëveshjet pensionale marrin ko, posa qërësh rastin ton, ne kemi marrë mandatin në janar, një prej çështjeve më të nxehta edhe që është diskutuar më shumë te kanë pasur edhe shumë pyetje parlamentare ka të bëjë me pensionet në Zvicër, si diçka që është ndërprerë vitin 2010. Ne kemi kthy pyetësorin tek autoritetet zvicrane, kemi kërkuar pyetësor shtesë, duke treguar vullnetin tonë që të arrijmë marrëveshje. Kemi pranuar një pyetësor, kemi kthy pyetësorin dikur ka fundi prillit. Kemi pas takimet vazhdushme edhe me përfaqësues të ambasadave edhe një ekip ekspertë që ka qenë këtu nga Zvicra, punë po shkojnë mbar. Ne me qëllim jemi fokusu me Zvicrën, pasi një numër i madh bashkëdhetarëve tonë jetojnë në Zvicër dhe ka gjasa të mira që të harrojmë arrim marrëveshjet, por marrëveshjet ndërshtetore në fushën e pensioneve marrin shumë kohë. Ne besoj që viti I ardhshëm do të jetë shumë produktiv rreth kësaj edhe sistemi efikas do të arrijmë rezultate. Po pa dashur me dëmtu procesin sepse ndonjëherë edhe prononcimet media shkaktojnë që dikush në një vend përkac të shfrytëzojë edhe të dëmtojë qeverinë atij vendit ose të tentojë të dëmtojë qeverinë atij vendit. Ne kemi mbajtur një profil të ulët, por lajmet do të jenë të mira. Domethënë kemi një rast pezojmë në rastin e marrëveshjes së pensionale mes Shqipërisë dhe Rumanisë, në 8 vite ka qenë negociata që ka vëdheqa ja. Po ne besoj që do të arrim mërenda mandatit me shtetit kryesore, ku janë diaspora jonë, ne të arrim edhe marrëveshje pensionale. Po, kemi edhe një marrëveshje me Maqedoninë, sepse është specifike, sepse ka qytetarë të Maqedonisë që kanë fituar të drejtën e pensionit në Kosovë dhe kundërta të Kosovës në Maqedoninë. Po, është një marrëveshje më e thjeshtë, marrëveshje të cilat po tentojmë të arrijmë me vendet e bashkimit evropian, po sa që është aty, kjo është
I koncentruar më, më së shumë të diaspora, jonë jon marveshje më komplekse, përfshin edhe, edhe bartin e penzioneve, eksportin e penzioneve, marveshje nga fusha, ose përkraje nga fusha shëndetësore, du më thonë, shumë ma komplekse merë ko, si do qoftë me vendet e regionit, me Maqedoninë, me Albaninë, kemi një marveshje më, më minimali ose më thjesht që ka të bëj me njohjen e përvojës, këto kemi arrit, dhe jemi të njajtë duke procesu edhe me shtetin e Shqipërisë. Dhe tani betet të diskutojmë edhe çështjen e komunikimit që keni me lidhjen e pensionistëve. Si e vlerësoni këtë komunikim? Është tash është vështirë nga ana ime të, të prononcohem rreth kësaj. Ndoshta është mirë edhe ata të tregojnë, po që nga marrja e zyrës në janar realisht komunikimi ka qenë më thuaj I përdetshëm, por javor gjësese. Në me thonë, unë kam vizitu disar qendrat e tyre, kam lëbu për drejtat e tyre, kam dhënë për krahje, aqë sa kemi mujnë brenda ministrisë, kemi punu së bashku edhe në uzimet administrative, edhe ashtu si shtash ma herët, deri në nëntor së bashku me ta do të arim edhe uzimin përfundimtar, cili përcakton kategorinë. Mardhënjet besoj që kanë qenë thuaj se të shkëllqyra, por besoj që kjo do të vjedhe nga ta. Çka kërkojnë më shumë ti? Në cila drejtime ata I orientojnë kërkesat? Kërkesat e tyre, do të thonë, kërkesa themelore me të vërtetë ka qenë kategorizimi penzioneve kontributive. Kjo thuaja se u arrit, tash presim implementimin nga janari. Kërkesa tjera kanë qenë në rreth zyreve, rreth klubeve tyre mirëmbajtjes ose çfarë do lloj përkraje që këto klube mos shuhen, pasi që kanë edhe obligime financiare. Ne kemi bërë një ndarje financiare, tani kemi bërë kursime, besoj që deri në fund vitit do të bëjmë edhe një përkraje, ka qenë realisht edhe një zotëm e kryeministit që edhe ai ka kërkuar që të ndihmojmë klubet, pasi që këto klubet e pensionistëve në qytetet, në regjione, me të vërtet frekventohen shumë nga pensionistët edhe ndoshta është aktiviteti I tyre I vetëm që e kanë brenda ditës, prandaj ne si ministri me ato mundësi që kemi, tetojmë që ose të bëjmë renovimin ose të përkrojmë aktivitete si mbas kërkesave tyre, sepse ata e dinë më së miri çka e duhet, ne me aq sa kemi mjete buxhetore po tentojmë të ndihmojmë. Po kur jemi te mjetet buxhetore dhe t'i kthehemi fillimit të bisedës 23 milion dhe të gjitha këto përpjekje për kursime send do të mjaftojnë të mbulojnë këtë konstruksion financiar të këtyre planeve ambicioze? Po, për fillimin e vitit ne kemi futur brenda sistemit të Ministrisë Financave ashtu siç quhet, projeksionet tona janë të mjaftueshme, po ne besoj që me ndryshimet legjislative të cilat po mendojmë të vendosim nga viti I ardhshëm, pasi që kalojnë kuvend, shpresoj, ne do të kemi edhe më shumë kursime që besoj që do të prekim edhe skema tjera gjithmonë duke bërë ngritje edhe më të madhe për këto kategori. Ja pra, shikues të nderuar, këto ishin pyetjet tona drejtuar ministrit Abrashi për interesimin cili besojmë se është edhe interesimi juaj që të dëgjojmë informacionet nga dora e parë për të gjitha këto çështje që kanë të bëjnë me sferën e pensioneve. Faleminderit ministrin për mirëkuptimin dhe pjesëmarrjen në emision. Faleminderit. Faleminderit edhe ju për vëmendjen.